i thashë do zbresësh poshtë, të bëjmë thashë themet e fundit përpara se të fillojë spektakli dhe ai tha po direkt. Gard prap Musafir edhe në Tiranë. Imagjinoni të bëhet gati tani, kush të bëhet gati? Bëhet gati. Unë them Albinako. Albinako të vi këtu. Se tani do filloj loja Albit, sot fillon. Albi, të doli e emri. I thashë do zbresësh poshtë, të bëjmë thashë themet e fundit përpara se të filloj spektakli dhe ai tha po direkt. Gard prap Musafir edhe në Tiranë. Imagjinoni të bëhet gati tani, kush të bëhet gati? Bëhet gati. Unë them Albinako. Albinako të vi këtu. Se tani do filloj loja Albit, sot fillon. Albi, të doli e emri. Albi, të doli e emri.